Analisti politik Nezhmeddin Spajevi është në studion e kontaktit me të cilin do të flasim për disa tema politike aktuale në vend. Do të flasim për krizën 7-mujore që ka përfshirë kuvendin e Kosovës, do të flasim për marrëveshjen të cilin e ka arritur Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me Nismën për Kosovën për një koalicion parazgjedhor, por shkurtimisht në fund të bisedës do të flasim edhe për konventin zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës, e cila pritet të mbahet më 7 maj. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Po nisim bisedën me marrëveshjen e djeshme të cilën e ka arritur Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me Nismën për Kosovën. A është e hershme dhe sa besoni që do të konkretizohet deri në mbajtjen e zgjedhjeve? Jo, nuk mendoj që është e hershme për shkak që sipas të gjitha shenjave duket se zgjedhjet janë afër dhe natyrisht për Aliancën dhe për Nismën kjo ka qenë vetëm rrugë që me shumë me u fut në garën zgjedhore si kandidat serioz, nëse jo për ta bindur vetëvendosjen e cila është sjellur në mënyrë arrogante ndaj tyre, duke qenë partia më e madhe, duke dashur të imponoj programin e vet dhe leadershipin e saj mbi opozitën. Atëherë besoj që ky koalicion do të jap kohë vetëvendosjes për me rezonu edhe me mendu nëse ato do të bëj koalicion me Aliancën e Nismën ose do të presim që qeverinë e ardhshme të afirmojnë ky koalicion së bashku me PDK-n, e cila pas zgjedhjes së ardhshëm thoshet për president është forcuar së tepërmi, sepse zgjedhja së ardhshëm thoshet natyrisht ka pasur po mendoj efekte të veta. Efekti i parë është që PDK është forcuar, LDK është dobësuar, edhe opozitën e ka vënë për ballë sfida. Sa mund vetëvendosja të jetë pjesë e këtij koalicioni? Sa besoni që do të... Nuk e di, nuk mund të parashikoj për shkakun që interesi i vetëvendosjes sigurisht që është që të jetë pjesë e këtij koalicioni dhe që të lëshoj pe, domethënë përballë kërkesave të cilat i kemi pasur rastin të dëgjojmë në opinion, por tani kryenësia ose shpirt ngushësia e leadershipit të vetëvendosjes është ajo që mund të vendosë në këtë rast dhe jo interesi i saj si parti. Në rast se vendos interesi i tyre, atëherë do të bëjnë koalicion. Nëse vendos kryenësia shpirt ngushësia, atëherë sigurisht që do të përpiqen që të ballafaqohen të vetëm. Pa, zotë Spajt, si komentoni ju akuzat dhe kundër akuzat që kanë shpërthyer tash për brenda blokut nga njëra parti tek tjetra? Po, momentin që fillon çarja, pastaj ato gjitha janë produkti i saj. Mendoj se çarja në mes të vetëvendosjes dhe aleancës ka filluar rreth pozitës së kryeministit. Vetëvendosja nuk ka qenë e gatshme që të sakrifikojë pozitën e kryeministit për t'ja lënë Ramushit këtë pozitë, dhe nuk, si duket, nuk ka mësuar nga ato se çfarë kanë bërë, për shembull, në rastet e ngjashme partitë në përbot, hiq më larg se sa të zëm tek rasti i Serbisë, kur është dashur të rrëzohet Miloševiqi. Partia më e fortë opozitare edhe lideri më i fortë opozitar ka qenë Gjingjiqi, por Gjingjiqi nuk e ka kandiduar veten për kundër kandidat Miloševiqit, por ka kandiduar Kushtunicën dhe me këtë ka arritë rëzimin e Miloševiqit. Pastaj edhe njësoj edhe ta zam këta partia përparimtare serbe e Vučićit, edhe pse ishte partia më e madhe, nuk u bë vetë kryeministër Vučići, po la Dačićin për një kohë që të ishte kryeministër me 8% të votave, por të marrë më pas pushtetin të tëri, siç ka ndodhur. Por si duket vetëvendosja nuk ka mësuar nga këta shembuj dhe që nga fillimi ka dashur të gjitha për vete dhe prandaj edhe ka ardhur të qarjen mes të bllokut opozitar. Më herët i përmendet që zgjedhjet nuk janë edhe larg. Sa përqind të vota mund t'i marr ky koalicion AK dhe Nisma pa vetëvendosjen? Është vështirë me përcaktu, po mendoj një gjë, do të isha sigurt se nëse koalicion bllok opozitar do të bëhej, domethënë një vetëvendosje së bashku me këto dy dhe shoqërinë civile, do të ishte fituesi sigurt i zgjedhjeve.
Në çdo rast tjetër, mendoj që fituesi zgjedhjes do të jetë PDK. Për shkakun që tani pas PDK-s cila parti mund të jetë? Po mund të mendoj që ky blok mund të radhitet si partia e dytë, varësisht se si deri në kohën e zgjedhjeve sa janë të hapur për para PDK-s dhe para vetë vendosjes. Edhe para LDK-s sigurisht po, në hënd para tani varet se sa kush lunë më mirë, mirë po mendoj që gjasat jenë që ata të dalin edhe para vetë vendosis, se kështu që mbetet të shohin, do më thonë sepse ka loj deri në momentin, deri në ditën e zgjedhjeve, varësisht prej se sa të rgohen, po mendoj, qëfar veprime politike dhe të bëjnë se cilën nga këto subjekte, edhe do të përfitojnë më pak ose më shumë. Natyrisht, LDK-ja ka një shansë, në rast se para zgjedhjeve do të hiqë Isa Mustafa dhe do të vinte një leadership krejtësisht i ri, po jo nga nomenklatura Isa Mustafës, jo nga këta njerëz të cilët janë kompromituar para antarësisë së LDK-s duke përkrahur Isa Mustafën. LDK mund të ishte fare lehtë fituesi i zgjedhjeve, por nuk besoj që me këtë leadership që ka, LDK-ja mund të shkoj 10-15% të votave. Dhe flasim pak për krizën politike. Tani pas përqarjes së bllokut opozitar, a duhet që partitë opozitare seriozisht të shqyrtojnë mundësinë e rikthimit në kuvend, në punën legislativit? Po, mendoj që tani, me qënë se qeshtjet e tyre, për cilat kanë luftuar, po mendoj asociacioni, po dhe demarkacionin në një mënyrë jenë ezauruar si qeshtje për shkakun se jenë bërë të qartët të dyja këtu qeshtje, që është të vërteta me thirin e këti komisionit nga anë e presidentes Jahjaga, pak u tërbulu puna, dhe më thonë sepse ajo thirin një komision jo kompetente, cili dha një vlerësim kështu si përfajsor dhe ingatroj gjërat në vend që t'i zgjidhte. Me gjithat, mbetet që po mendoj nuk ka më sens të kundërshtimi më të tjeshëm, po mendoj për këtë metoda dhune. Apo e ndin tani qeveria vetën më komode pas përqarës së bllokut? Po, sigurisht që qeveria është më komode dhe kjo ka qenë e pritshme, dhe më thonë që nga momenti, sepse në momenti decisiv ka qenë zgjedhja apo më zgjedhja e Hashim Thaçit në krye të shtetit. Në momentin që ai është zgjedhur, dhe më thonë, kjo ka qenë një fitore e madhe për të kësë edhe një dështemi i madhi i opozitës. A do ta dëmtoj për të kënë shkuarja Hashim Thaçit në krye të presidencës? Jo, për kundërshtim, do ta forcojnë në kam, edhe kërë kemi diskutuar në disa debate televizive, po më dojë para se të ndodhë, para se të zgjedhë Hashim Thaçi, një moderator më pa të thënë që i e i pare që pëthua që zgjedhja Hashim Thaçit presidente forcon PDK-n, tani veç po shihet, vetë qarja e opozitës, të regonë se e dëshmon këtë fakt. Në nën tjetër, mendoj që tani PDK-n mund të ndryshoj në po mendoj mund të ndryshoj në formë, për shkakun që Kadri Veseli është një karakter tjetër nga Hashim Thaçi, sa do që ata kanë qenë domethënë miq. Në 7 maj është konventa zgjedhore, po dhe çfarë presnitësit do të rrjat, do të ketë ndryshime në PDK? Ja, nuk mendoj që do të ketë ndryshime, do të ketë natyrisht ndryshime jo në kuptimin ndryshimit ideologjisë ose ndryshimit përmbajtësor, por sigurisht që në sjelljen formale, është Kadri Veseli është një karakter tjetër nga Hashim Thaçi. Duket, po mendoj që është më i matur në veprimet e tij, kështu që kjo do t'i kondicionoj veprimet e PDK-s si parti. E dyta, ati ja kanë më shumë frikën PDK-s se sa Hashim Thaçin, kështu që ai mund ta mbajë partinë më të konsoliduar se sa Hashim Thaçi, dhe mendoj që gjithsesi, unë për mendimin tim, ajo që e dëmton PDK-n është fakti që është gjatë në pushtet, dhe
ti tri mandate baklav me hongër, bot bajat, jo po mdojmë me qenë pushtet, por dhe kjo është në që se bjen elektorati saj, sigurisht që bjen për këtë arsye, për arsye të se ka qenë gjatë në pushtet dhe jo pëse ka arte në një ndryshim në kryet saj. Për kënda zionë, mendoj që ndryshimi që ka arte me shkurën e thashtët presidente dhe ardhën e Kadri Veselit në kryet saj, është forcim dhe në qovë se aje të azom do të rënja sajna përshka gjatësit se që ndryshim në pushtet, do të kishme qenë shumë ma e madhe, kjo e amortizon, do më thonë pikrisht, këj fakt. Zërgjit Spajo, ne të falenderojmë për këtë intervjistë. Ju falenderojmë dhe ju. Ne të ndërruar shikues, shkojmë në një blok të reklamave dhe rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit Kontakt.